Dalin këta për parimet, jo mërë përshkojnë po në zgjedhje edhe njerë. Tash ka mundësi që këta njerëz që janë për me informu institucionet, e marrin Po, në ka logjikë kjo që pe thu, po a elektorat ma i madh është i juvi. Ju duni mu shqetësu për atë punë, ma shumë. Partis, i partis. A, LDK-ja mu shqetësu për ty. Për Kosovën, mëre? A për Kosovën, që tash nuk ka do gjumja, që 6 gjetë ku ketë. Po se ka çu Albin Kurti. Gjithçka e ka Albin Kurti në dorë. Njeri ma të fuqishëm sot në Ballkan nuk ka. Jo, Politikisht. Çfarë jo, mëre. A mo krejt çelësat. I ka në dorë. A me na çu në zgjedhje, a me na çu në luftë, a me nënshkru paqe, a me po a me ble raketa, a me ble F-117. Koalicion. A me ble Javelina. Largohu, hajde një verë, hajde një. Ka dalë ta thom një fjali. Po unë kështu fut, ti ndërpreve. Po mirë ndërpreva, po me debatu. Po me Po tash ngom një fjali, të najtë ngojmë në ty. Këta e ka pas deklaratë monumentale këtë thonë, njeri më i fort politikisht Ballkan. Njeri ma të fort politikisht sot, shikon në Shqipnin, Ballkani. Ballkanin shikon në Serbinë, Maqedoninë, në më një koalicion jo funksional, në Serbi studentët e njerëzit në rrugë, në Shqipni njerëzit në rrugë, Mali i Zi ashtu kështu.